Me siguri keni dëgjuar për Mojsiu. A i nuk i ngjan as pak protagonistit të filmit Eksodi, Zotër dhe Mbretër. Dalë disa vite më parë në kinema, po kush ishte njeriu që i hapi ujërat e detit kuq? Përveç se është profeti më i madh për popullin hebre, Mojsiu nderohet si një shenjë në krishterim, edhe për muslimanët është një nga pararësit e Muhametit. Gjithçka që dim për të vjen nga Testamenti i Vjetër. Si pas traditës më të lashtë hebreje, a i shkroj 5 libra dhe parë dhe Biblës, të quajtur Pentateu ose Torah. Por më vonë tek Pentateu, studiuesit vrejtë mos përputhjet shumë të në gjuhë dhe në anakronizma, të cilat e bëjnë të pamundur që ky libër të atribuhet vetëm një autori. Do me thënë, Mojsiu mbetet protagonisti pa diskutu shumë i Torah. Nga 5 librat vetëm i pari, Zanafila, nuk flet për udhëheqësin e Izraelit. Si pas librit e Eksodit që tregon historinë e Mojsiut që nga lindje e ti, derisa Zoti i dha tabelat e ligjit, prindrit e ti ishin Johebi dhe Amrami, dy Izraelit të fisit të Levit, që ndodheshin në Egjipt me fëmijët, Aronin dhe Miramin. Me që ligjet e faraonit kërkonin vrasje në gjithë djembe hebrejnë, kur lindi Mojsiu, e oma e futi atë në ishpor dhe labuz lumit nil, të qarat e voglushit u dëgjuan nga vajze e faraonit, që pasi e zbuloi shportën dhe e qetësoi fëmijën, vendosi i të adaptoi atë. Me sugjerimin e të motrës ajo zgjodhi që fëmija të ushqehej nga nëna e tij natyrale. Mojsiu rrit nga e bija e faraonit, duke harruar për një farkohë misionin për cilin ishte përzgjedhur nga Zoti. Por kur rrit, ai u ndërgjegjësua për vuajtjet që popsonin hebrejt në Egjipt, të cilët trajtoheshin si sklevër nga egjiptianët. Ma dje një dit a i vrejti një egyptian që po rrihte pa mshirë një izraelit, edhe e vrau, pastaj e fshehu në rërë trupin e ti, por shumë shpejt nisën të kjarkullojnë zëra mbi autorin e krimit, dhe pasi u zbulua, Mojsiu detyrua të ratise një tokën shkretinore të Madianës, sot një rajon i Arabisë Saudite. Ati era në sy për ndjenjën e ti të lindur drejtësis, duke mbrojtur një grup vajzash nga abuzimet e disa barinjve të zonës. Në shenjë mirënjohje ndaj tuaj, baba i shtat vajzave të reja i afroi për grua njërën prej tyre, Ziporën, me cilin Mojsiu pati dy djemë. Ndërsa pokulloste kupen me bakti të vjehrë ti, a i zbulon misionin që kishte rezervuar Zoti. Në malin Oreb, Mojsiu pa një shkurë që digjej, por pa u konsumua. Duke u afruar më pran nga kurioziteti, a i digjoj atje për herë të parë zërin e Zotit. A i urdroj të rikthej sa më parë në Egjipt, të ribashkohej me vllahën e tij Aron dhe të çliron të izraelitët nga sklavëria. Mojsiu nis për në Egjipt, por kur u takua me faraonin i paraqiti kërkesat e tij, të cilat u pritën me arrogancë dhe refuzim nga udhëheqësi i Egjiptit. Për ta bindur që të linte të lirë izraelitët, Zoti e godet popullin egjiptian me 10 fatkeqësi, njëra me rëndë se tjetra: shndërrimin në gjak të ujrave të Nilit, pushtimin nga bretkostat, mushkonjat dhe mizat, ngordjen e baktive, shfaqjen e uqerëve të kafshë dhe njerëzit, stuhit e breshrit, pushtimi nga karkalecat, errësirën e plot për disa ditë me radhë, dhe vdekjet për salindurve. Një nat para largimit që t'i jepte mundësi angjëllit të vdekjes të kuptonte se cila shtëpi duhet të shmangte, duke shtuar kësiso jetë pafajshme, dyert e shtëpive ku jeton një izraelitët u lyen me gjakun e qëngjave, nga i moment kremtohet Pashka, që qifut të kujtojnë edhe sot e kësaj dite. Të nesër me më faraoni, i të meruar nga vdekje e djalit tit për salindur, e lejoj Mojsiu dhe popullin e ti të largohej nga Egjipti. Por pak dit më vonë, a ju pendua për vendimi gjimori dhe pasiguri vete në kryet të ushtris u vunë në ndjekje të izraelitve. A i arriti ata në pritje të detit kuq, një shtyllë zjarri e dërguar nga Zoti i blokoj egyptianët, ndërsa Mojsiu gjithnjësi pas urdhrit hyjnor, e drejtoi shkopin e tij drejt ujrave, të cilat ndahen dhe ngrihen në të djathtën dëmaj, duke lejuar kalimin e hebrejve në mes të detit. Ato u mbyllën më i herë kur në shtegun e hapur nisën të kalonin me shpejtësi karrocat me ushtarët egjiptian, të cilët vdiqën që të gjithë të mbytur. Mojsiu çliroi popullin e Izraelit nga sklavëria, por misioni i tij nuk përfundoi aty, pasi mori nga Zoti tabelat e ligjit që përmbanin 10 urdhërimet në malin Sinai. Ai u përball disa herë me rebelime, pakënaqësitë, mosmirënjohjen e popullit të tij hebre. Si ndëshkim nga Zoti, ai dhe populli i tij u detyruan të ndenë 40 vjet të shkërtir,
midis sulmeve të përsëritura nga fiset armike, përpara se mund të shkelnin tokën e premtuar. Por vetë Mojsiu nuk hyrin të, dikur edhe ai dyshoi tek Zoti, dhe për të arsye ju ndalua hyrja. Sidoqoftë, nga lartësitë e malit Nebo, ai e pa nga distanca tokën e shenjtë, edhe në fund mundi që të vdesi qetë. E gjitha kjo çfarë u tregova mund t'ju duket si një prallë e bukur, por këtu bëhet fjalë për besimtarët. Saktësia e filmave historik është shpesh e debatueshme dhe filmi Zotër dhe Mbretër nuk po përjashtim, sepse Hollywoodi nuk i qëndron gjithmonë besnik historisë. Kritikat ndaj regjisorit anglez kanë të bëjnë me përzgjedhjen e aktorëve kryesor, me ngjyrën e tyre. Regjisori Ridley Scott ju përgjigj kritikave duke thënë se nëse nuk do të kishte zgjedhur për rolin kryesor aktor të njohur, sikur se është Christian Bale i famshëm për rolin e Batmanit, producentët nuk do t'ja kishin financuar filmin. Ndaj ai nuk kishte luksin të zgjidhte aktor nga lindje mesme, që do të ishin të panjohur për audiencën botërore. Por Exodi nuk është filmi i parë që është kritikuar për mungesë të skrupulozitetit në rendërtimin e historisë originale. U-571, filmi Jonathan Mostow i vitit 2000, merret me historinë e deshifrimit enigmës, pajisjes gjermane që kodonte mesazhet që shkëmbente ushtria gjermane gjatë luftës dytë botërore. Ai ndryshoi kombësinë e protagonistëve, duke i bërë ata amerikanë dhe jo britanikë, dhe duke u arrëmbyer kësisoi meritat këtyre të fundit. Biografia e heroit të skocisë William Wallace, luajtur nga Mel Gibson në vitin 1995, është plot gabime për fshirë përdorimin e kiltit, fundit tipik skocesë, që në fakt nisi të përdorej disa shekuj vonë. Trillimi ishte edhe një histori dashurie, ajo e protagonistit me princeshën Isabela, e cila në atë kohë ishte në fakt vetëm një vajzë vogël. Ndërkohë është sërish Ridley Scott ai që akuzohet për pasaktësi të mëdha me filmin Gladiatori të vitit 2000 me aktorët Russell Crowe dhe Joaquin Phoenix. Filmi nis me vrasjen e perandorit Marc Aurel nga djali i tij Komoto, i jetur për të ngjitur në front, por në fakt Marc Aurel i vdiq nga një sëmundje edhe djali i tij Komoto e kishte zhvendësuar prej disa vjetësh. Kështu thuhet në storja i nrete publikuar nga bota.pikal. Gjithsesi, profeti Mojsi ka jetuar në shekullin e 13 para Krishtit, do me thënë para 3300 vjetës. Gojdhënat tjetërsohen kohë pas kohë, edhe amenësimet gjithashtu. Thuhet se profeti ishte vllai Aronit dhe i Mariamit. Në Egjipt e brejt ishin shtuar shumë në numur, qka ishte rrezikshme për egjiptianët. Faraoni i shtypte me punë detyruar, a i urdhroj që të vriteshin foshnjat e tyre meshkuj. Mojsiu shpëtoj, por kur bët 3 muaj prindrit e ti nuk mund të fshihnin më. Shtu e vendosën i shpor dhe la në brigjet e Nilit, dërsa e motra, Mariami ndihte nga larkë se qëfar përfundimin do të kishte. E bie faraonit e cila kishte shkuar në lumë për të larë, e gjeti Mojsiu dhe e kuptoj se ishte hebre. Motra e Mojsiu t'i propozoj asaj që t'i gjente një mëndesh hebrease. Ajo pranoi dhe thirrën nënën e tyre, e cila mbajti foshnjën për 3 vjet dhe më pas ja ktheu princeshës. Mojsiu u edukua në pallatet mbretërore egjiptiane, nga ku u rratis në moshën 40 vjeçare. Ai shkoi në Sina dhe u martua me Seforën, të bijën e priftit Jofor. Në moshën 80 vjeçare, Zoti e urdhroi të kthehej dhe çliront e popullin e tij. Mojsiu bind dhe bashkë me popullin e tij që pasonte, kaloi detin e kujt. Në malin Sinai, Mojsiu mori 10 urdhresat e Perëndis. Ai u ënë për 40 vjet në shkretir, deri sa mbyllësyt në moshën 120 vjeçare. Ja pra, ky ishte profeti Mojsi. Faleminderit.